Të na falësh si shtet, nuk bëm aq sa duhet për ty. Mëngjesin e 7 shkurtit u shua Bilbili i këngës Shqipe. Nexhmie Pagarusha ka ndëruar jetë sot e premte në moshën 86 vjeçare. Pagarusha dha shumë për artin dhe kulturën shqiptare, prandaj vepra e saj do të kujtohet brez pas brezi. Telegrame ngushëllimi kanë shkruar shumë prej fytyrave publike, disa prej tyre kujtojnë takimet që kishin me ikonën shqiptare. Tenori Ram Lahaj ka përmbledhur disa fotografi që kishte bashkë me Nexhmien, ndërsa i kërkon falje të ndjerës që si shtet nuk bën aq sa duhet për të. Zemër plas, më këputë shpirtin anush. Ajo që dhemb të mërësisht shumë është që zdo të kemë më mundësi të vijet të të përqafoj fizikisht, por në shpirt e në mendje do të ruaj për her kujtimin e veprën e madhe, që në le sepse gjeneratat të tëra ndër breza jemi rritur me zërin tënd hyjnor. Të na falësh që si shtet nuk bëm aq sa duhet për ty, por nuk bëm kur për askënd që e ngriti lartë në pidestal artin dhe figurën e shqiptarit. Por kështu jemi ne, luft jenash bëjmë vetëm për karike. Lam të mirë nanush. Ta dish që sa të kem frym e kudo në botë do të mbure me ty dhe artin tënd hynor. U prefsh në paqe zëri Kosovës, Nexhmie Pagarusha.